Ministri i Brendshëm Sander Leshaj ka qenë i pranishëm në analizën e punës së drejtorisë vendore së policisë Durrës. Në deklaratën e dhënë për mediat në përfundim të takimit, ai e vuri theksin në dy çështje themelore. Së pari, lufta kundër kultivimit të kanabisit, e cila sipas ministrit është një ndër prioritetet e punës së policisë. Dy janë treguesit kryesor që garantojnë natyrën e këtij procesi. Nënvizoi ministri Leshaj, i cili deklaroi se gjatë këtij viti sasia e kanabisit të kapur në vendet fqinje dhe jo vetëm është në minimumet historike. Para ishte ajo që lidhet me luftën kundër tentativave për kultivim e kanabisit në Beqark, bëm bilancin e punës së këtij viti, si dhe filluam kusht operacionin e ri për vitin 2021, i cili do të jetë pashtu një fillim i mëtejshëm i angazhimit tonë në luftën kundër kanabisit në Durrës dhe në gjithë Shqipërinë. Por e filluam nga Durrësi për arsye se në Durrës, specifikisht në Kruj, kemi patur shqetësime kronike prej shumë kohësh dhe ka ardhur koha që intensiteti i punës dhe i luftës së policisë ndaj këtij fenomeni në të rajon të thellohet në mënyrë që të zhvohet përfundimisht ky fenomen nga Shqipëria dhe nga qarku Durrës. Duhet të them që viti 2020 shënon vitin e angazhimit më të madh dhe sukseseve më të mëdha në luftën kundër kanabisit. Kjo matet në dy tregues kryesor. Treguesi i parë kryesor është sasia që kapet në vendet e destinacionit tradicional, Itali, Greqi, sasia e cila ka zbritur në minimumet historike, do të them që vetëm për këtë vit kanë kapur në Itali 911 kg nga sasira shumë të mëdha që janë kapur historikisht në këtë vend, po kështu edhe në vendet tjera. Megjithatë, angazhimi ynë është që ky fenomen të zhbohet në themel dhe ne duam që luftën dhe operacionin në ri të 2021 që ta fillojmë tani, do filloj që tani në gjithë vendin, në mënyrë që të lirohen krahët e policisë për të kryer dhe detyrat e tjera të cilat do të jenë të pashmangshme në kuadër të angazhimit saj për garantimin e procesit zgjedhor në vitin 2021. Duke ndalur të situata që po kalojmë, e cila është e kushtëzuar nga COVID-19, Ministri Leshaj kërkoj bashkëpunimin e qytetarve që sakrificën e bërë në këtë luft, si që shprej a i, të qojmë deri në fund. Qështja 2, diskutuam masët që kanë të bëjnë me luftën kundër COVID, e ndë vazhdojmë temi në kulmin e një angazhimit madhë për të përballuar të pandemi, policia shtetit është angazhuar dhe vazhdojt jetë po ashtu në terren për të implementuar ato masa që janë përgjithësi e saj, ndërkohë që unë gjej rastin të bëj thirrje qytetarëve për bashkëpunim. Është me rëndësi etike që këtë sakrificë të madhe që kemi bërë të gjithë bashku për gjatë muajve të vitit ta vazhdojmë edhe në këtë periudhë të mbetur e cila po shkurtohet. Besojmë gjithë se po shkurtohet periudha që ka mbetur e luftës, por është me rëndësi që mos lëshojmë tempin e angazhimit tonë në këtë front shumë të rëndësishëm. Është në rëndësi që çdo qytetar të bëjë pjesën e tij, të kufizojë maksimum ato lëvizje që nuk janë të domosdoshme. Të ri e të reja, të moshuar dhe gjithë tjerë duhet të kufizojnë maksimalisht daljet e panevojshme në mënyrë që të reduktojmë sa më shumë riskun e përhapjes mëtejshme të infektivit, ndërkohë që strukturat e policisë, por edhe strukturat e pushtetit vendore, prefekt me institucionet e tyre dhe bashkit dhe agjensit dhe strukturat e tjera në nivel qarqesh do të angazhohen në ditën e vijim në kuadrë të zbatimit me konsekuencë të masave të shumta që janë të domosdoshme për të përballuar këtë situatë.